jeton në Zvicër. Është familja Arslani nga struga e cila ka 4 djemë. Moj vogli, saj leutrimi son të festën synetin. Familja e ti realizoj këtë fest me 300 tëftuar pikërish në strugë. Shumë e lumtur që unë sot bëra këtë fest për djalin tim. Janë emocione të papërshkrueshme, nuk di si do shpreh emocionet, është me të vërtetë diçka, sidomos për këtë nipin tani që e kemi. Synetullëku është një lamë të mirë për fëmirin. Edhe normalisht familja gëzon, sepse është një fest e parë e një djali. E unë maman e djali që bëhet synet, që është bërë synet, e kam vajzën e axhës. Edhe ajo shumë e lumtur, e i në kam ledhë të gjithëve, edhe dhëmbri, pra i kam ledhë njerëz të vetë, edhe vajzë e axhës, dhe më thënë njerëz të vetë, edhe imi një sale madhe plot me mysafirë, të cilët gëzojnë për këtë gëzim të parë të një fëmije që është duke u rritur. Edhe janë sa tradita që ruhen, edhe sidomos gjatë kësaj periudhe të verës, kur mërkimtarë kthehen në vatrat e tyre, edhe normalisht që janë parë një vit, këtu takohen, kemi rasin të takohemi, të ruhen dhe një valet, të gjendë një këngë të mirë, edhe janë përzirë gegetos, sepse ju e dini që struga është e këtil. Ka ndej e pa këndej. Po, pra kjo është një dasë më gegetoske, e përzirë, sepse nusja është toske dhe dëndri është gegë nga do logorta. Sa ka ndryshu këto tradita në strugë? Sa vrejnë këto ndryshime? Përshkak se kur ndryshojnë gjeneratat, sjellin ndoshta edhe përshkak tjetesës një pjesë të madhe tyre duke përfshirë kështu edhe familjen që jetojnë në Mërgim, sjellin tradita edhe i bajnë së bashku ato traditat prej nga jashtë edhe këtu strugë. Sa ka ndryshu ose sa vrejnë ndoshta ndryshimin? Të thëmë të drejten, traditat jo që ndryshojnë, ndryshojnë me kohën, hecen normal që për shemëm për para i kemi bo nësë shumë t'i basmën dhe për shtëpia, kurse të një sa vjenë vetëm gatinohet për qini bëjnë për restorane, gjë që unë për e të teme nuk e kësha preferuar, vetëm ata që nuk i kanë mundësit në shtëpi, atë po. Në fakt, në bramë keni pas dasëm edhe në shtëpi, kështë që kjo natë nuk ka qenë e vetë mjasonte, e kishtë edhe një natë më hiret e cila është kërëmtu për pikrishtë në shtëpi. Po, kemi pas e në bramë, kemi investu deri në ora 2 të natës. Në bramë kemi qenë familje pak më e ngushtë, rrethi më e ngushtë, kështë e sonte imi zgjeru pak më shumë. Zgjerure. Sa ka ndryshu edhe sa e vrinë ndoshta ndryshimin e kremtimit të festave? E tha Naseri, do me thënë ndryshimi i vetëm, si pas mendimit tim, është jo në shtëpi, por në për apsirat e bukurat të hoteleve, dhe thëjmë, pse jo, kur na i mundësojnë të tjertë, biznismenët, këto salat bukura, pse mos e festojnë, më i shfrytëzu, edhe shtëpitë jenë të pastra dhe mos ashtu. Por, ndryshe, gëzon shtëpia kur bëhet një manifestimi këtil në shtëpi. Këta mërgjimtarë që janë në Evropë nuk kanë ndryshuar shumë, sepse vinë shpesh dhe nuk i humin traditat. Më tepër, traditat i humin ata që janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kanada, ose në Australi, ata janë pak më larkë edhe kur vinë pasaj nuk gjinden lehtë në këto ahengje. Janë të shpeshta kremtime e tila në strukë, po bohen kremtime e tila edhe? Ju mund të jeni dëshmitar që me dhjetra po qindra dasë më bëjnë gjatë këtyre muajve, korrike dhe gush, këtu blonë gjithë ande. Një agendë gëzat në zeshur gjatë këtyre muajve. Po ti edhe po mos duesh, po mos kesh dasëm, dasëmën e ke të kojshia. Edhe duhet shkosh. Jo, dy gjonë, delë në balkon edhe shion dasëmën si pas melosi, si pas zonës. Sepse thash që këtu është e bukur e strukës, sepse melosi është i përzirë, gegetosë.
E të ftuar kishte edhe nga Tirana. Na tregoni për emocionet e juaja sonte në kremtimin e kësaj feste në familjen e ju. Ishte shumë klasi me festu dasmën e vllajit vogël edhe na knaq shumë. Në fakt, ke ftu edhe shoqëri pikërisht nga Tirana? Po, pa tjetër. Si ka e lovë sonte në këtë fest, këtu në Struga, është hera e parë që po vjen? Po, është hera e parë dhe ishte me të vërtet një dasmë tradicionale që më kishte marrë malli shumë që t'isha prezent. Edhe shumë kënaqësi dhe jam shumë mirënjohës për këto miqtë e mi shumë të mirë, që do t'i kemi miqtë gjithë jetën. Edhe përshëndes Liridonin shumë dhe deri kur të martohet, edhe do ta martojmë, nuk do të para martuar. Edhe kënaqësi dhe ju që ishit bashkë me ne dhe kaluat festën sot. Ka dasma të tilla të synetis edhe në Shqipëri, por realizohen për shkak se Strug, duke se ruhen gjithë shumë zakonet. Po, patjetër që ka edhe në Shqipëri, por pa diskutim që në Strug ruhet më shumë tradita. Na treguat në fakt se është pikërisht Liridoni dhe vllai yt, edhe kremtuat këtë fest me shumë miq, me njerëz prej vendeve të ndryshme, po më definitivisht keni bën një organizim të jashtëzakonshëm pikërisht për këtë fest. Pse keni përgjithë që pikërisht këtë fest me realizun Strug, me qenë se ju vetë se jetoni në Zvicër? Më pëlqen më shumë e bëu traditën tonë, e për asaj vendosëm e bën Strug që traditë me vazhdu. A me pas gjithmonë që traditën tonë këtu me festu. A të një me eruj traditën që keni mësu prej prindve t'juaj këto në Strug? Po, pa tjetër me mbajt traditën. Po ju që ende nuk keni martu, a të një me marrë një nuse nga Struga, apo të një me marrë një nuse nga ndoj vend tjetër? Unë ka vendosë të Kosovës nuse me marrë. Vetëm të Kosovës, ha? Po, pa tjetër. Po, pse pikërisht Kosovës? Më pëlqen ma shumë se Strugës. Ma shumë se Strugës. Po. E që kanë qikat e Strugës që ju mungon e që i kanë Kosovës? Po më duke të fluturojnë shumë e mend. Fluturojnë shumë e mend. Po në Tiranë, që shë kemi i qupat ande? Shumë të mira i kemi dhe të Strugës shumë të mira janë. Por kjo thjesht do të zgjeroj Shqiptarinë. Shqiptarinë, a? Okay. Zonë me mbetë vetëm në Strugë. Dere që a thotë kjo se vetëm Kosovë? Se dhe Strugës dhe Shqipërisë janë shumë të mira. Gëzha shpenzime e keni bua dhe sonte, po nuk shqyrët për vlo, kur jenë kjo. Shpenzime e akon të vogla. Të vogla? Po, minimaliste. Minimaliste. Kremtimi u përmbyll me shumë të mëdha bakshishesh.